Përcaktimi moshës 29 vjeç për juristët që hyjnë në provimin e shtetit në projektigjin që po diskutohet në Komisionin e Ligjeve, ka ndeshur në kundërshtimet e Dhomës së Avokatisë. Afati vendosur është konsideruar si shumë i vonuar nga Kryetari i Dhomës së Avokatisë Maksim Haxhia. Se do ta mbaj unë fëmin 29 vjet, ta mbaj me të ardhurat e mia, mirën që kam dhe një tjetër që ka, po një familje që s'ka, ne jemi ajo shoqëri që ja sigurojmë çdo individ që mbas moshës 18 vjeç, të sigurojmë një të ardhurat minimale. Ndërsa deputetja Vasilika Hysi u shpreh se shkaku për hartimin e këtij projektligji, ndër të tjera ishte dhe mënyra si si jepeshin diplomat pa limit për juristët nga universitetet private që tashmë janë mbyllur. Kishte një inflacion të diplomave dhe na rezultuan skandalet me njësor universitetet që tashmë janë mbyllur, por në kohën kur është bërë ligji provimit shtetit dhe ligji statusit, këto universitete funksiononin, prodhonin diploma, shisnin diploma. Pra nuk kanë qenë të mbyllura. Edhe dekani i Fakultetit të Juridikut, Artan Hoxha, ishte kundër këtij projekt ligji, ku merrnin pjesë përfaqësues nga universitete të ndryshme, nga Kryeministria dhe Ministria e Drejtësisë.